Në prag të festës së Kurban Bajramit në për disa pika shitje në qytetin e Tetovës, tani më tradicionalisht, ofrohen kafsh të llojeve të ndryshme për Kurban, që plotësojnë kushtet fetare të fesë islame. Një ekip i televizionit Koha qëndroi në tregun e improvisuar të kafshëve që këtë vit është te stadiumi i vjetër i qytetit të Tetovës. Shitësit e Kurbanëve gati se një vit e presin këtë ditë që të shesin kurbanët, të cilët i kanë ruajtur gjatë vitit. Megjithatë, ata ankohen se këtë vit për dallim nga vitet e kaluara. Interesimi i qytetarëve dukshëm ka shënuar rënje edhe pse theksojnë se çmimet nuk janë shumë të larta. Interesimi është si dobët. Dobët është interesimi. E si janë çmimet për dallim nga çmimet pi vjetën e kaluar më dobët janë. Sepse pse ngjarje gjendohet kjo ngjarje smundje lopëve kjo gjave. Qëlloj kanë interesim njerëzit e më frekën të i marrë. Interesimi është i njëjtë sikur çera vjet. Po pare s'ka. Popli s'kam pare. Që kjo është, ne ishesëm të njëjtën qmim, si ku ka konë vjetë, par vjetë, është edhe njëjtë asimjet. Vesh interesim ka, pare s'ka. Dhe me thëmë, për nga Bajrami vitit kaluar, qmimi nuk ka shënuar rritje ose zbritje? Ja, po, që kjo është e njëjtë. Sa pra farsisht një dash ose një del me shqis një? Mezatarja është 110, 120 edhe 100. Për momentin, dobet. Për momentin është dobet. Ma vonë të shofën. E si janë shmimet për dalim nga Kurban Bajrami vitit kaluar? Për afërsisht njajtë që. Njajtë. Ju si trektar që ha, sa e shisë? Jo, nuk jom trektar, po jom që ha, po që ha me malin tem. Për afërsisht shmimi i një dashi ose një delme, sa shkon? Qaj shmim o konë i vjeshmi, edhe i parvjeshmi, edhe i si vjeshmi që ati është. Nuk ka ndrojë. A interesimi më i dobët është i njerëzive si vet. Shumë dobët. Çka ku i pareve? Mbaret, kët pe mallit që 130, 140, 120 mbaret. Ka ndryshuar çmimet nga viti kaluar, janë shit vjet më shtrejt se si vjet apo? Vjet janë shit më shumë. Si vjet më dobët. Interesimi i njerëzve është shumë i madh si vjet, sikur si vjet ja interesimi i madh për gjërat e vogla nuk ka qenë asnjëherë dhe nuk do të më ftojnë dhe për pas, për popullin. E çmimet që ofronin? Çmimet janë prej 80 euro deri në 120 euro, 30 euro, dhe 100 euro deshet, 120, 130. Në ndërkohë nga ana tjetër blerësit kanë mirë kuptim për çmimet e kurbaneve. Ata thonë se këtë vit, edhe pse interesimi është i lartë, blerja është e ulët për shkak të gjendjes së rënduar ekonomike kohëve të fundit. Çmimet tonë nuk jone në lira, mo, shkone real, realiteti që ashtu. Nga viti kaluar, nga Bajrami vitit kaluar, ku keni marrë? Afer që ashtu vjen njësoj, nuk jone shtrind. Nuk jone? Po, se kanë pazarët e mgjellet, e di, e ta që kanë lëshuëm. Ne imi grubeqin nuk marra vërsa, mo nuk uqëllojmë në shpimet. Tama. Ka donë Allahin, kitë onët. E ne ose vap të pagush pak ma shtrinë, kush ka mundësi, du të marë ma të hishë, ma të majerë, ma je përket që ata i fukaras që ja marë atë rëskën e vetë, ka mundësi, në të pagush ma mërë, ma të majerë të marë. Qmimet një njëjtë, si vetë, e në si vetë. Mendoj se mal ka plotë, ma e rama njerëzit janë shumë dvarfët, edhi, nuk ka njerëzit pare. E në shumë të hejatë si në zblirën kush, a malë si e shivni vetë në ju, e shivni ka malë bolë. A, ose është një çmimit, nuk kanë diferencë për vjetës. I çmimi njëjtë është. Interesimi pare s'ka njerëzit, hejtë si në dohet blije, si kush do të blije kërbanin, kush nuk ka gjev të blije, ama s'kanë pare, njerëzit pa punësim. Për atër që kanë pare mero, për atër që s'ka shtrejtë. Në çmimi nuk duhet bëj shumë pa, sa i thot duhet ta marrësh pa, asaj nuk duhet të cengat asë të pa. Ju duken shumë shtrejtë? Pa duhet normal, çmimi real duhet të pa. A i tha 130, për 120, dhe ashe mora, pa. Ndryshe tregu improvizuar i kafshëve tek stadiumi i vjetër i qytetit do të jeti hapur edhe ditëve në vijim, ku qytetarët kanë mundësi të blejnë kurban me rastin e festës së Kurban Bajramit.